provoam me çiftelia, hajde të shohim. Me çiftelia çka? Kurioze. Hajde shoh ali kon me çiftelia kështu më shumë në shazonën. Kurioze jam. Dime kolla dhe me çiftelia. Atë të po e kon në video kur kanë qenë e vogël, më e vogël kështu. Ndosma, gjithmonë kom pas që gjithmonë e shurashme, ju e dini, mo? Sigure. Edhe u bëjsha kishe jem të edit kongën, po qaq, do me thonë, edhe kështu kishe po fishlojnë edhe t'ja bu kështu. Qaq e bugët, me thonë, një kom pas në është ta një 8 vjetë, 7 vjetë, kështu diqka. Edhe me qifteria moj me qashtu mja bu, kishe jem t'u knoq, pa u knoq në është ta. E provojmë sot me e dinaj kongë me qiftelia. Do shta me qiftelia. E dinaj kongë me qiftelia. Nëse mbjen mend po, nëse nuk është që mbin mend shumë, po... Okej, okay, këtë pyqe mja bo Elit, po besoj të në tona kongë me qiftelia. Jumë rritë, po me lojë. Po të ndronë të kjo tema, ata, që kemi, cilë është mbjen në mujë popularizuar në Kosovë. Mundin më rashëqëru me ndoj një kongë të... Lëjmë ta mendoj. A kemi ndoj një kongë këtë për krasneq, ose beresh, ose shalja, ose gashe? A mundri me kërku shpejt? Unë s'kam dëgjuar në herë, po ndoshta po. Ti përshtatni pak kështu temës nëse mundemi, nëse ju i kime, alo. Gasht e gurët. Alo, fol me mua, ë? E provoj? Falinderit. S'pas ka të më kjo nuk derbri më të sas një herë, alo. Alo. Do me thonë, konga e emisionit nga jo që i kemi, aji instrumentali e fillin të emisionit të ndruat me këtë pa. Po mendoj që me gazmendin do të me bisedu edhe. Nja bo di që ishë për drejtë. Nga këtë moment kërkoj telefonatat, plus 33, 4, 3, 7, 5, 7, 6, 7, 7. Për krejt jo që doni me ditë se cilë është, me ndoni që është më i popularizuar nga mbiemrat në Kosovë, votoni në YouTube. E keni gashe, krasniqe, beresh, berisha. Sire, Berisha. Shala. Mundre me bo follow tjetër edhe në Instagram. Unë e kam kështu një thonje populore e urt. Është menja gashit syni krasni qës i nati berishës. Berisht po unë njëf kam për i natin që e madhë. Gasht për menjen, da shpedia e kanë menjen në moda, a jënë të meqëm. Përkën e kam pas. E kam në dual tezës, Neli Berisha e ku emrin, edhe ko gjako kryte në gritë. Kur ti te, këtë gjka do me dhe. E kësë syri i krasniqës? Ose krasniqëve? Nuk e di. S'kam familjar me mërë. Janë larkpams, janë larkpams, krasniqës. Ta shumë me telefonatën e parë, të cilin bjemër po fillon kështu më barë. Alo! Alo, përshëndetje, kush telefonon? Përshëndetje. Kush telefonon? Sala nga Preshevë. Sala mbiemrin? Ajvazi. Ajvazi. Sal. Sot edhe me mbiemrë. Tregom një herë. Po, për këtë arsye pyeta për mbiemrë. Cili është mbiemri më i popularizuar në Kosovë? Faleminderit shumë. Po bëfor, kësëq. Sala, më tregon? Cili është mbi emri më i popularizuar në Kosovë? Mbi emri më i popularizuar në Kosovë është Krasniq. Krasniq. E në Preshev, në Luginë, cilin e ndëgjo kështu më shumë? Preshev është Krasniq. Preshev është Krasniq. E në Gjilan jam e Gjilanit Kastrat. Kastrat. Oke, mi gjitha të po qëndrojmë të Krasniq. Unë mendoj se në Gjilan... Aliu në është ako më shumë. Me ndonë se ke pas kolegë, po jo. Jo, në ditë e fata me Violën, me qenë se i kemi kolegë është nga Gjilani, dhe e fleshëm cili është në gjinë është gashë edhe raci janë matë, këto tani a e tha Aliu, tani për qëtër syse. Jo, se ka pas një Viola. E kemi fillu kështu me Krasniq, po e marë telefonatën tjetër, alo? Përshëndetje. Përshëndetje, cili është, më falë, kush po telefonon një herë? Emrin dhe mbi emrin. Gjavit Krasniqi. Okej, e kuptum që Krasniqi, apo? Qysh? E kuptum që mbi emri Krasniqi është më i popularizuar në Kosovë, apo? Po, më i popularizuar edhe ku ke fjala për kongën që thot a ka në farë kongën me Krasniqi. Po? Nuk e di, po regjia e mund me gjithë. Po, regjia e gjithë, vetë nga trego. Kërkisa për regjinë. O, jam Krasniqi, o pika e djallit. E gjim këtë kongë regjia, i lutem? O jam Krasniqi o pika e djalit, kështu ke? Bash ashtu. Faleminderit shumë. Hajde. Faleminderit shumë. Vota dytë për Krasniqi që po e marr telefonatën e tretë më një herë.
Alo. Alo. Cili është mbiemri më i popularizuar në Kosovë? Zotri, jam dëgjon? Po, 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 në dëgjoj, po s'ka di me ka njëri ty bisedu për momentin. Qysh s'po den? Okej. Okay. Me cili po ki qef? Po, veç pak, veç pak, veç pak. Do të të janë Fisi Gashi, Krasniqi, Berisha dhe Shala. Mirë, po, egzista edhe një fis që nuk e kini futat po, e fare. Po, sigurisht ne kemi shumë, ke kemi zotri, shumë? Po, i kemi 4. Jo, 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 aj është një ndër fisët matën dhe lartë. Po, cili tregom? Fisi Saqi. Okej, okay, tregom tash pa. Për momentin i kemi këto 4 opsione. Cili është mbiemri më i popularizuar në Kosovë? Për mua do të asnjëherë pasi nuk është atë Fisi Saqi. Ju përshëndetje. Përshëndetje. Shpat mbiemrin kë? Shpat mbiemrin. Garant Saqi. Saqi po. Insistoj ke diçka. Thaqe, thaqe, thaqe. Pas i përmanda dhe i cika për kë se cilin mbiemër nga një kështu fjallë kemi... që... Okej. Okay. Po po, a kemi? Hajt, nëse kemi në telefonuat, s'ka problem. A kemi në telefonuat dikën? Se pas me alo. Okej. Okay. Pra për thoqen, thojnë gjarpnia e thoqet. Edhe trimnia e kelmenet. E tash, gjarpnia e thoqet, nuk e di për që ato, do është amenajt pak a i ma shumë telefon, tash të këshyre qka, për të në thonë për këto. Për ndryshe, kemi edhe shumë mesajë që tërkojnë shukësit tonë, po mi të datë po pres telefonata. Alo? Alo, mirë dita. Për shëndetje, kush telefonon? Lena të në të fërën, po ka për telefonin, po lë shpirt, po lë. Kush telefonon? Hey, telefon, telefonon e Gjmi e Berisha, po me Berisha s'ka omërën të arrojnë. No. Po që po fiton sport Berisha? Për momentin, krasnisht, për momentin, krasnisht. Po qëndron të telefon të emision të me, keme kuptu se kush qëndron? Pa tjede. Ta është po i presim qëndro dhe në fund të emisionet edhe kime kuptu rezultatin oh. Final për momentin ja duke pri krasneqt prega deti pak beresht prega deti pak këshurëm shfar i nati kam beresht tash ta shumë për i me që po qëndro një kështu me i nati po beresht janë për para apet kalin qëtu si trompi me atë të gruën un fal po na i beson e rezultatit këto qëm për pak na ekli për pak s'ka dert hajte falinderi shumë zonë një telefonatën tjetër të shumë shfarinati kam beresht tash kena prek u zonë kena prek në tela do me thonë shfarinati e kone po e presat zonjën ka me marrë telefonin e burrit tash telefonin e gjallit ka një ka me aktivizu kërejt me mbiemra Berisha. A e marrëm telefonatën tjetër shpejt? Alo? Përshëndetje. Përshëndetje, kush telefonon? Fabrije Goshi nga Fush Kosova, po me prorë dhe nga Drenica, Gashi Gurit. Gashi, vota e parë për... Gjeladin Goshi, komandant Floku, mentor Goshi. E, sa Goshat janë që kanë kontribu për lirin e Kosovës. Lavdi i qoftë. Lavdi. Falënderi shumë zonë Sabrie. Po ndëgjojmë një këngën për Krasniq. Çish ke kënga aty ndëgjuesit që tha? Krasniq djali i mirë, djali i bardhë diçka. A kemi? A mundem nuk po mundem me gjithë. Nuk po mundem me gjithë. Okej. A ndëgjojmë çfarë të bëte safe së diçka? Çka ke ta ndëgjoj pak? Nëse kemi. Edhe vllazërit Goshi janë. Vetë ndëgjojmë këtu pak. Nëse kemi telefonata, vazhdojmë telefonata. Alo? Alo, fol me mu. Elena, stop. Alo? Apo në dëgjomi? O, vishë regoma e krasni që a Berish a gash. A Berish. O, gash i gurit jam. Gash i gurit. Mur men, jam re. O, gash i gurit, me fisin gash nuk ka kërkun. Edhe i rrim fjales, edhe jem besnik edhe krejt. Tregoj u krejt gashve që kemi bo tem me mbiemrin gash, le telefonojmë ta shumë sot kush po fiton. Kemi Krasniq, Berisha dhe gashi për momentin. Krasniq janë duke pri. Ku janë më rëshala? Vet vlazni jemi, vet vota shkrumi. Faleminderit shumë zotri. Po e marrë telefonatën tjetër. Shala, kemi Shala, Berisha, gashi, Krasniqi. Po më duket Berisha nuk e pas ka një notin ashtë madhë. Deri tash i kemi 2 telefonues për Krasniqi, 2 për Goshi, Berisha 1 dhe Shala 0. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, kush telefonon? Janë unë zinë nga Arloti.
O Janos, tregam, cili është mbiemri më i popularizuar në Kosovë? Valoj, për neve së vejnë goshi, a i fuat si vridoshi. Faleminderit shumë. Pojli, pa tjetër. Arnes, po më intereson diçka, ne pak a shumë sot e diskutum. Po. E diskutum për mbiemrat, notë në mbiemrat. Tregam pak këtë historin. Janë edhe plus nëse mundin e me i vendos fotografit. E kemi një e kemi disa fotografi. Janë 99 lojtarët me mbiemrin Berisha. Është Tret Berisha, Valon Berisha, Bernard Berisha, Besart, Valon. Të gjithë janë kështu, ka plot 99 janë një kom vendosur tre fotografi, cilat pasaj regjia më dimon. Ja bo në zemrën malë asoj zonjës. Martin Berisha. Edhe janë të gjithë, po të gjithë janë të njohur kështu. Jo, Martin Berisha, është të mësë. Astrid Berisha, shpëtem Berisha. Vemi në studio. Interesant, 99. Po, 99 lojtar, shqiptar me mbiemrin Berisha. Në zonjën, nëse duke na pa për ndryshe, për momentin Berisht janë. Qabun e tre, ta e mirë. Alo. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, kush telefonon? Palushi prej Austrisë. Po mbiemrin të regoma. Palush Krista. Krista. Po të regom, Alush, Krista. Cili është mbiemri mëj popularizuar në Kosovë? Mëj popularizumi si pas meje mbiemri Gash. Gashi. Një të regu për një vajzë të gashve i shkojnë pas martute Berisht. Po? Okay. Edhe aja nuse re, këta ja këshin pas lypën Berisht gacën për me quë me akallë cigaren vjerit mdur. Mdur? Edhe po me quë gacën me akallë cigaren mdur. Edhe vjerit e vetë thot nusa djegi, ju thot në kusha bie gashit ka me djegë mastashtit. E mirë ko ka kjo. Ju përshëndes jeni të mrekullush me kalusin. Falemderit shumë. Ili gashit është mbiemri shqiptar. Edhe sa ma shumë përkërkoj kështu histori edhe story tila nëse keni me mbiemrin gashit, Berisha, Krasniqi apo Shola. Është një prefisave më të mëdha historike të Shqipërisë veriore gashi dhe do më thonë prej malësisë njihen më shumë për ndjekje në kanunet të malësisë të madhe edhe po ashtu edhe gashi edhe krasniqi e kanë nga krahina malësisë të Gjakovës dhe rrethi i Tropojës e kanë prej ardhjen të dy mbiemë. Interesant, okay. Mbiemrat për momentin sa po shoh për momentin është krasniqe, jo, gashi është për momentin tash. Sa telefonata sepse e kemi gashi e mujti krasniqen. I kemi 7 telefonata, 4 për gashin, krasniqen. Edhe 14 telefonata marr për këtë temë. Edhe 14. Krasniqi, Berisha, Shala, Gashi, alo. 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 Kush telefonon? Valentina. Mbiemrin? Shala. Faleminderit zonjë. Oh, Shala, një vot për Shalën shkon tash. Valentina, Shala. E ikim telefonatën tjetër. Emër edhe mbiemër po du sot, ose vetëm mbiemri ma tregoni. Edhe nëse e keni tani mbiemër, ndryshe votoni për një mbiemër. Mandej nëse kur të kemi në i pol, cëli është mbiemri ma i rola të herone. Te la i mbrosh. Alo. Mbiemri në atë rola. Alo. Alo. Përshëndetje, kush telefonon? Përparim Goshi. Falënderit shumë, falënderit, falënderit fare. Nuk po i pyes kur po e kanë kështu mbiemrin tamam si në pol, nuk po i pyes fare sepse po dihet. Alo. Alo. Alo, kush telefonon? Erina Krasniqi. Faleminderit shumë Krasniqi. Alo. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje, emrin dhe mbiemrin të lutem zonj. E Gjelania, Gjelania prof këtu. Përshëndetje. Gjelane, mbiemrin? Jerliu. Tregom, okay. Cili është mbiemri më i popularizuar në Kosovë zonj? Po, si mbas statistika vdikon që kum ledzu mos ga bofsha, mbiemri Krasniqi është më i popularizuar edhe më i njoftën, si mbas statistika mos ga bofsha. Po, faleminderit shumë. Bleon, cili mendoj që është më i popularizuar? Unë mendoj edhe realisht më pëlqen shumë mbiemri Gashi. A, mendova që Krasniqi? Jo, Gashi, për të ka dhe arsyem se. Mami jem, do me thonë është Gashi. Okay. Dojt i kam gash, adhon jam gjysëm gash. Kështu që... Pse mendova unë që Krasniqi?
se dip, se më ndohet, po me që ndrojt e goshë. Me të da të, po bojmë pak kajgore. Edhe Saliu është mbi amërin një urmë. Saliu, po, Saliu, kur se den, Saliu, kush e ka Saliu, edhe në qësh një. Ike me telefonatën, alo. Alo. Alo, kush telefonon? Alo. Kush telefonon? Abeden Berisha. Berisha, fali, gjerit shumë Abeden. I kemi telefonatën tjetë, me qenë se po i tregojnë emra dhe mbi emrat, nuk kemi nevojnë me s'gjatë shumë. Alo. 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 Kush telefonon? Geta Berisha. Falinderit shumë Berisha. Aja në sëni noti Berisha. I kemi telefonatën tjetër, alo. Po më pëlqen kjo. Alo. Alo, përshëndetje. Kush telefonon? Krasniki këto për Shalën. Faleminderit. Po çu kem emrin ti? Shala. Po çfarë tregom? Çfarë të tregom? Faleminderit. Krasnik Shala. Ikim me tjetrën në Agnes, çush kush po prim për momentin? Tre telefonata, dy për Shalën, Berishën, tre Krasniqi, katër Gashi, pas. Berisha dhe Gashi janë tu shty për momentin. Unë e di që i noti Berishës kishart, nuk kam i lung këta të Gashit. Vetëm kishart i noti Krasniqi me hu. Vëlla, dashë të bjani notin, dashë të hupësht. Ju tash shikini bja emra ato puna juj. Ama? Pak shako. I kime muzikë në ndërko, me Alo fol me mua ju lutem, sepse me ndërgjës të tamë po du me pas këtë komunikim. Alo fol me mua. Që e vesh të refrin, Alo fol me mua. Po, vetëm këtë pjesë. Alo fol me mua. Alo. Vetëm 5 minuta. Alo, alo, fol me mua. A kemi shumë telefonata? A i marrim shpejt? Alo? Alo? Mirë dita. Emrin, bi emrin, zotri? Selim Shala. Faleminderit shumë, i kemi tjetrën. Alo, kush telefonon? Merita Berisha. Faleminderit shumë Berisha. Çfarë noti Berisha? Alo. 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 Kush telefonon? Përshëndetje. Kush telefonon? Violca Berisha nga Zvicra. Faleminderit Berisha. Bleon, ç'i kemi komentet? Tash i lexojmë edhe disa komente. Okej. Okay, 7 telefonata i kemi deri tash Elë. Sa? 17. 17 telefonata. Edhe sa po i presim? Po i marr edhe 20 telefonata, se kemi shumë telefonata. Wow. Çfarë vetëm po juve të di që Gashi, Berisha, Krasniqi, Shala. Alo, alo, alo. Kush telefonon? Abdurrahman Berisha. Faleminderit Berisha. Vetëm emrin dhe mbi emrin lutem atë. Po lexoni komentet. Po lexo shpejt tani. Votoj për Albin. On më just Arbeni që më ju telefonu. Okej. Atëre kemi Ademi thot mbi emrin më mirë Shala, LB thot fal Ameritës që ka thirrë më herët, Krasniqi më i forti, votoj për Shala, përshëndetje. Thot Krasniqi, lulja e fisit, thot Arbi. Mirë, Leona, këthemi prapë, këthemi, lezëm, bëmi gumi komentet, sepse kemi shumë komentet. Hajde, 20 telefonatat, sa ma shpejt. Do të lezohen të gjithat, sigurisht. Votoni ikni në pollin në YouTube, kemi të hapur 4 opcione, Gashi, Krasniqi, Berisha, Shala. Alo. Alo, përshëndetje. Kush telefonon? Rinor Gashi. Faleminderit Gashi, kemi tjetrën. Okej, okay, Gjosh, Gashi, Berisha. Hajde, të shohim minutën e Berisht. Gjosh. Alo Berisha. Nuk e di pse sot po i du Berisht. Alo. Alo. Për mua është Gashi. Faleminderit shumë. Ky nuk e as Gash, as Berisht, as Krasniq, as Shala. Nuk e dim? Jo, nuk e, sepse kish përmend pak, ish lavdëruar ashtu pak. Apo, ish lavdëruar pak, ha? Po. Jam Elhane Berisha, po të nështë. Alo! S'po të shkoj. Yes. As mu. Alo. Kush telefonon? Alo. Kush telefonon? Mifaili. Mifail kushe? Berisha. Faleminderit. Bravo. Ju lutem, vetëm emrin dhe mbi emrin. Ju thash, unë e pedu së di notin Filan, e Berisha. Filan, Fristeko. Kushto pëdu. Edhe dim sakt, pasta ikim pak më shpejt, sepse kemi shumë telefonata. Edhe nuk përdua gjatë as ju me prit edhe as një këtu studio, sepse Agnesa në të njëtë në ko është duke vesh të shkru. Vesh të shkru. Vesh të shkru gjithmonë bas kështë të shkru. Shala, Shala, kitë komendit kemi shalë. Kusht telefonon? Labinat Shala. Faleminderit Shala. Ju sa komentoni, telefononi, sepse jëmë të imbledh votat nga telefonueset.
edhe për shqintjen e mbledhin nga telefonuesit, sepse për shajelje për të që krejt komitit i kemi shuala shuala, pas një telefonus, do me thonë tre telefonus i kemi pas dheri ta shuala. Po, mirë për komitit kam shuala, kështu që, i keni dy mundësi, ju thash kështu që votoni në YouTube, për këta ata që mendojnë që në shuala, okay. Këto e kanë bia me në krasnici. Florie Ajeteli, po na thot për shëndetje, jeni të mrekullueshme të trijat, unë votoj për krasnici. Edhe unë votoj Florie për krasnici. Alo! Alo, përshëndetje. Përshëndetje, kush telefonon? Nadirja. Bjemrin? A bën me dy bjemra se dy i kom. Po thumi dët bre. Berisha zhdrela. Berisha goshi ose... Me gjitha të ti po vendos për Berisha. Po, Berisha është mbjemri, por ndërso zhdrela e moj pak ma gjatë këtë mbjemër. Po, mermenja, me gjitha të ti qëndron me Berisha në këtë moment. Faleminderit shumë, zonjë. Mbjemri mirë Berisha. Po. Alo? Po. Veçan Tonila Berisha. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, kush telefonon? Bekim Jakupi për Bonde Gjermanisë. Po, tregom, zotri, mbjemri më i popularizuar në Kosovë. Krasnici, se gjithë më unë, maj miri, maj pashti, maj besës, maj të tamë. Kone kejtë kamilis krasnik. Ja, krasnici janë vetë, se nuk është të vërtet, po është një fest që është njërën të fisët matë mira në kompër shqiptarë. Faleminderit shumë, i gjim telefonatën tjetër, emrin dhe mbi emrin. Letë shpejt mirë. Për shëndetje, kush telefonon? Altina Goshi. Goshi, faleminderit Goshi. I gjim e tjetërën, alo. Edhe 15 telefonata pranoj. 8-8 Goshi dhe Berisha. Alo? 8-8 Goshi dhe Berisha. 8-8. 8 Goshi, 8 Berisha. Alo? Përshëndetje. Përshëndetje, kush telefonon? Ju përshëndet Adelina Berisha nga Prishtina. Oj, Adelina Berisha, faleminderit. Edhe ne përshëndesim shumë. I kemi telefonatën tjetër. Alo? Alo? Alo, fol me mua. A, ngojnë pa gazmendin. Po e relaksom mua betin gazmendin. Ju ka tik. Gazmendin do kemi. Po e bëllu njave me gazmendin. Në gjithë alpsirë, i rito është frizurot. Me shqy kongët. Fol me mua. Alo, vetëm 5 minuta. Alo, alo, fol me mua. Alo, vetëm 5 minuta. Alo, i kime tjetërën. Alo, përshëndetje. Kush telefonon? Petret Krasnici. Faleminderit shumë Krasnici, kemi telefonatën tjetër. 27 telefonata i kemi deri tash, Ele, për ndryshe. 27 telefonata? Po. Po i marrim edhe 15. Për një vekja? Arben? A, është duke më të gjuar Arbene, nëse po mirë, nëse jo, vetëm sujmi prej kabla. Alo, a kemi tjetërën, e kemi, ha? Alo. Kush telefonon? Alo. Lulzime Berisha. Faleminderit Berisha. I kemi telefonatë tjetër. E, për ditë, dy herë kom ja votu votën, veç që ke për ditë. Unë ju kam thonë që ju marë më seriozisht. Agnisa Shola. Faleminderit shumë, Shola. I kemi telefonatën tjetër. Alo. Alo, kush telefonon? Eliesa Krasnici. Faleminderit Eliesa. Unë farë zanit qitë këtë të mirë. Fatë mirë. Me lanë më më folë që të në regji. Shëndrej largove që pak. I kemi telefonatën tjetër. Alo, kush telefonon? Nebe Gashi. Gashi, faleminderit shumë Nebe, i kemi telefonatën tjetër. Berisha. Faleminderit shumë. O zë, që me njëherë. Gashi, Berisha. Gashi, Berisha. Nënt, ka Gashi dhe Berisha ka 11. Cili është mbiemri më i popularizuar në Kosovë? Alo. Gashi për Gashin, dieta. Faleminderit shumë. Për këtë arsye po kërkoj vetëm emrin dhe mbiemrin. Dhe ne e dim pastaj. Alo? Alo? Përshëndetje. Po, përshëndetje. Kush telefonon? Anur Berisha. Faleminderit shumë. Po them që Berish e kam bot madhe këtë farë pune. Po, pune. Dren, kërëm që duke përsërit, alo, alo, shumë a gazmenin se jem tuk e pritu me thonë alo, alo, alo. Alo, alo, fol me mua. Po më do këtë krejt dhe gjuësve tonë edhe shikuësve tonë, ju kemi lo në mendje dhe kemi ju lo në mendje këtë muzikë. Po kërkoj tash nga kjo moment që kur dalë atje jashtë, shikuësit më referu kështo, alo fol me mua.
të mbajmë mend me këtë kong. Bleona dhe Arnesa, po du një pyetje kështu thjesht mirë të lezetshme. Tregoni tri njerëz të famshëm me këta mbiemra që kemi këtu. Tre njerëz të famshëm. Atë mersi gashtën. Bja Krasnesh tamon. Gashtë dhe prit. Berisha. Berisha. Okay. Sali Berisha. Po, tjetër. Së s'po mbin krejt mandash. Krasnesh, Distria Krasnesh. Po. Leon Krasnesh. Tjetëri. Robert. Ako, Robert Krasnesh. Jo, hajtë se përdi ku e kime. Robert Berisha. Robert Krasnesh, moj? Po, Robin Krasnesh, Robert Berisha. Bukser. Po pse? Edhe Mimli Krasnesh, se kështë të thonë. Ti i një, a ti dhe një? Jo, nuk kam unë, jo, nuk kam unë. Nuk e një? Jo, hiç kur kanë hisë një. Të Goshi, kë këngëtari Goshi? Goshi? Që është i famshëm, po. Këngëtari Goshi? Goshi, veç Goshi. Po, Mir, Agnes, a kemi Berisha, po, Sali Berisha? Sali Berishan. Antonella Berisha, Maria Berisha. Mergen Berisha. Mergen Berisha, Valon Berisha. Po. E, ta që kemi Robert Berishan. Po, da? Vajza me ndonë, ta Sara Berisha. Po. Edhe Berisha. Ko, ko. Martin Berishaj. Po, Leona, Berishaj. Nga kjo moment, me ndonë për Shola dhe Goshi e ko Agnesa. Shola dhe Goshi? Me ndonë i tre. Jo, la mamu Berishan edhe Krasnesh në mutër. Krasnesh që ta, Bleona. Okay. Ti the Berish, ta shiki Gash dhe Bleona i ka Shala. A e marrëm telefonatën? Shala. Alo? U kërkan së për një shumë Shala. A nuk është? Alo? Alo, kur telefonon? A mund të votoj? Po. Kur telefonon? Alo? Alo? Kur telefonon? Zilo Limoni. Tregom, zotri, cilë është mbiemri më i popularizuar në Kosovë? Emri më i popularizuar? Mbiemri. Goshi. Faleminderit shumë. Po i marr edhe... Alo. Alo. Ado Krasniqi. Faleminderit shumë. E kemi Krasniqi, Agnesa. Krasniqi e kemi. Krasniqi, okej. Okay. I kemi tjetrën, alo. El, a do të gjusin ato gazmendin, mi ndosin një vro. Eli, a kime ndu nërme e taku gazmendromen. Gazmend nëse e duke më po. Kësha thonë, hajde sot në kanal dit. Unë të presë ku deri në orën 7. Edhe nëse je këto. Me këndu live. Me këndu live. Edhe him në raport, me najmë sadikun. Vaj, hajgore. Alo? Alo? Alo, përshëndetje, kush telefon? Përshëndetje, Zaide Gashi Mehmeti. Gashi, sigurisht Gashi që ndronë për ty. Gashi, sigurisht. Sigurisht, faleminderit shumë. E kam një koment që sharak. Për momentin, ma të popularizum janë Abdigjiko, Saliu dhe Dallaveraj. Bravo, ta që e ka që lukë. Zëzë, thot. Bravo. Alo? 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 Kush telefonon? Alo? Kush telefonon? Fidajem Berisha. Falinderit shumë Berish. Alo, i kime tjetrën? Ele Ferat Shola. Bravo. Mendo, ki ku edhe pak. Dhe sa të kthejmë kështu. Krenar Shola. Dë, tjetre? Tjetre? Shola. Fide. E pash Fidaimin, erdhë më herët më bëj kështu. Në 4. Aty po e shoh. Argnes, a shkojmë tek Goshi? Tregom jo te Berisha vëllain, unë e gjeta Big Berishën. A te Mila Berishën? Po. Po, e tham Krasniqi dhe Berisha e tham. Ai tham ti të kanë rëgoj. Pas sa vëllain makinë të zgjov zamramun edhe tu votu këto, edhe tu gjet mbi ambra. Na fal ne. Pritni edhe pak, pritni. E marrë telefonatën tjetër, alo? Keni trullu. Krasniqi. Faleminderit shumë. Krasniqi. Alo? Po, alo? Pres, po, kush telefonon? Anita Goshi. Faleminderit shumë. Oje, Anita. Në këtë moment po pres një telefonat nga Krasniqi. Alo? Alo. Kush telefonon? Gjelane Goshi. Shëllova në to. Alo? Prap janë 13 Berisha alo? Dhe Goshi. Kush telefonon? Mohamed Goshi. Faleminderit shumë.
15-13 vjet. Kush është tregom që poprin? Poprin gashtë gurit. Gashtë. Gashtë gurit poprin me 15 vota, krasnisht 9 Berisha, 13 Shola, 5. Ku jeni morë ju Shola? Sa telefonata e kemi? Tash, sa po ti kalkuloj shpejt e shpejt, ju tregoj edhe numrin e sakt të telefonatave. Mirë, pra, okay, po presim Argnesën, ne kemi telefonat tjetër për momentin. Me të dhënat kemi telefonata kemi puna u kam bloku. Po kërkoj nga regjia, Viber me pas pak ndalje pas pak. Alo? Alo? Kush telefonon? Rashat Krasniqi. Faleminderit shumë, Krasniqi. Krasniqke. Okej, 43 telefonata i kemi dritash. Sa telefonata, Agnesa? 23 telefonata. 23 telefonata, po pranoj edhe 15 telefonata. Ato dy javët kritike të koronavirus. Është kam pëlqen sepse kemi shumë telefonata. Po. Nëse s'kemi telefonata tjetër, Blona... Okej, po e morëm telefonatën vazhdim shpejt. Alo? Alo, Emrin Bita. Kush telefonon? Din Mema. Kush është mbi, cilë është mbi emri më i popularizuar në Kosovë? Mema, a, është dieta, e ki dëgjua të kongën që ti thëtë ta kësha pas gashtin me vetin, pa me më shku zonit të mëriti. E ki dëgjua dhe herë. Jo, zëtri. E pas në dëgju kështu si fjallë, si titull, po nuk e kom dëgju këngën, nëse është këngë. E, që është të kongën, kënuat, thëtë të kësha pas gashtin me vetin, pa me më shku zonit të mëriti për gashtin. Faleminderit, ju nuk e dini ende çfarë pamje kemi ne këto, miq. Kjo është pamja më e bukur në botë, Arben. Jemi telefonatën tjetër, alo. Mirëdita. Alo, kush telefonon? Adea Shala. Faleminderit shumë. Adea Shala. Kur po e thoni kështu emrin dhe mbi emrin, po ditë dhe... Arun Renas thot Berisha se i kam dojt. Shala se i kam dojt? Jo, Berisha se i kam dojt, thot Arun. Okej, okay, apja, përshëndesim dojt. Kërkoj nga dëgjuesit tanë, sigurisht me telefonu vetëm në Viber, ju lutem. Në numra tanë që kemi në dalë, një plus 83-4-8-7-5-7-6-7-7-7, si dhe numrin tjetër që kemi në plus 33-4-3-8-8-0-1. Për ndryshe, për këtë ju të smundrën e marë linjen, i këni votoni në YouTube e kini pollin e hapur. Ju që kini ka në dy mbi emra. Do më telefonu dikush që ka dhe gashë dhe krasniqi. Dy vota e një. Zakonisht vajzat e kanë me dy mbi emra që janë. A kemi komentet mira? Apo po filloj nga funde. Po. Atëherë, Neli Berisha thot Berisha, këj në atë që e thash më herët, edhe përshëndetje Loçka të Kanal 10, më të mira tjeni, goshi, trika. Okej, okay. Sami Hasani thot dhe të fiset kryesore shqiptare, Shala, Gashi, Krasniqi, Kelmendi, Morina, thot që Berisha, Kastrioti, e të tjera, edhe e kemi Luan Krasniqi, mandej... prap se prap kanë thonë Goshi, e kemi Albini Shala, e kemi të tjetër, e kemi... edhe Albani më 23 thotë dojtë e momit të më Berisha. Për ndrysh al, a din kush është Krasniqi tash? Kush? Shëfqet Krasniqi. Qishë më në e këmë arru. Argnesa dhe në fund të emision kam gjithë dhe shumë gjemra tjertë. Për ndryshat qëra, Argnesa, kështu harën shumë. E ke dit. A i ke marim telefonata, sepse kemi shumë telefonata. A i ke më njën me pamin e Viberit, është pamja dhe fejtëve është më e mira që e kemi pachën nga mëngjesi. Alo, fol me mua. Alo, vetëm 5 minuta. Alo, fol me mua. Alo, vetëm 5 minuta. Po i marrim për momentin 6 telefonata për me njëherë. Shpejt, emrin dhe mbi emrin. Ludja nga Mitrovica. Emrin dhe mbi emrin. Ludja nga Mitrovica. Ludja, tregom, po. Cilë është mbi emrin më i popularizum në Kosovë? Unë jam e fesë, jam Krasniqi, e kështu që me Krasniqi po vataj. Faleminderit shumë. I kemi telefonatën tjetër shpejt. Përshëndetje Isa për Beresht. Faleminderit shumë. Po të regoni më kështu me mbi emra që shëndroni. Isa, për shumë të shëpat këmbi emrin. Nuk për Beresht, garant. Po. Beresht, Isa Alo? Berisha. Alo? Tona Goshi. Faleminderit shumë, Tona. Alo? Kërkoj sa ma shumë zonja unë telefonu. Edhe dykosh me mbjame në Krasniqi dhe Berisha, para me ndo. Shola.
Shola na kam bit pak si onash. Më duket Shola nuk po e din ende që kemi hap këtë poll. A pifiron. Me ti dikon Shola. Alo, e marrë në telefonat. Në mbjem Argoshi, Lori Goshi. Fidajem, e di që duke më dëgju të kërkoj nga Shola të me thonë me na telefonu. Me gjitha të nuk kemi Shola. Fidajem, nuk kemi Shola. Për një me nuk kemi Shola. Janë duke humbë për momentin. Je vetëm te, je vetëm so te, edhe ti nuk e telefonu. Edhe ti nuk e telefonu. Me gjitha të vetëm ne të njohem. Alo, a e marrë ti të telefonon? Alo? Alo? Ariana, po më dëgjon? Po mirë shumë. Tregom, cilë është mbiemri më i popularizuar në Kosovë? Gosh. Faleminderit shumë. Ikim shpejt, ju lutem shpejt. Alo, fol me mua. Alo. Alo, fol me mua. Alo. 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 49 telefonata deri tash kemi Elen. Deri tash kemi 49 telefonata, pranojmë edhe 20 telefonata. E fundet. Sot e kalshu dorën Eli. Sot e kalshu dorën sepse kemi shumë gashi Krasniç, Beresh dhe Shola. Po, sigurisht mundem më ndoshta as linjën. Edhe po mundohem me tregu që mundem të telefonoj gjithë kohës. Përndryshe, telefonoj numrin tjetër në +33 43 80 80 01, ju lutem. 043 43 80 80 01. Në numrin e dytë në ekran. Që s'po mundeni me marr linjën, ikni votoni në YouTube, e keni pollin e hapur. Alo? Kemi telefonat? Alo? Ju lutem kur telefonani, pse po koncentroni këto? A ti po më dëgjon? Koncentrano. E ka një kërkesë veçantë ele, koncentrano njërë. Edhe kur bëheni që po mbes këto, alo. Ju lutem. Gazmen, faleminderit. Alo. Vetëm 5 minuta. Alo. Për momentin gramoze. Edha komentin më të mirë ndonjëherë. E keni në Viber regjia. Alo? Alo, përshëndetje. Kush telefonon? Arnisa Krasniqi. Faleminderit shumë Krasniqi. Okay. Alo. Halo. Kush telefonon? Kush telefonon? Anik Berisha. Faleminderit shumë. Berisha. O Anik Berisha i di. Alo. Alo. Tash Beresht po i lojnë me fol vetëm brezat e rënë. Se të regu që na jemi Tuar. Alo. Përshëndetje. Cilë është mbiemri më i popularizuar në Kosovë, zotri? Krasniqi, edhe bashkëshorten e kom Berisha. E tash ti një moment, ç'është që mbiemrin ti? Për dytë. Për dytë, jo vetëm njëri, vetëm njëri. Lecir gruaja për të veten. Ani, okej, hajde. Ti vas e sigurja kont me një kuc. Krasniç. Se nga thot kur ka thonë cima humoristi qysh turke krasniç. Iki me telefonatën tjetër, edhe 20 telefonata do i marrë në fund të emisionit. Për ndryshe, në moment mundem ndryshua dhe qëndrimin për 20 telefonata, sepse kemi shumë edhe po munduam i kuptu edhe regjin që është bloku. Po, është bloku. Alo. Alo, kush telefonon? Arnisa Krasniqi. Faleminderit shumë Krasniqi. Në +33 43 80 80 01, ju lutem, jo në WhatsApp, vetëm në Viber. Por këtë ju që s'pëmundin me marr linjën, ikni në YouTube, ikni pollin e hapur, polli i hapur, me 4 mbiemra. Bleon Arnisa, e këshi marrë në 2 mbiemrat nga burre? Po. Shpejt? Po. Unë jam për po. Për ndryshe kemi 53 telefonata. Edhe 20 telefonata në ardhe në fund të emisionet. Po. Unë e kom dëgju edhe një intervist, nuk e di kush e ka thonë, faktikisht një nga disa gazetare në Shqipëri apo moderatore, nuk e di kush ka qenë, po që ka thonë që është rëndësishme të i përshtatet fëmijës mbiemri. me lëndësit... Tash nuk e di, është ka qen pak e çuditshme kështu si. Domethënë ajo po kërkon që edhe fëmia me pas mbiemrin e saj, a duhet më ju përshtat mbiemri fëmisë? Është e rëndësishme më ju përshtat mbiemrin. Pra, kur të lidhet me një person, duhet një herë më aqshyr mbiemrin.
që në të ardhmen me apërshtat fëmijës vet. Kuku jo, s'm kesh marr ti kush. Do të thonë që është larg ej. Lon. Këta si larkosa. E di që ki vlo, kështu që d. Propozoj me ndrum mbiemrin. Alo. E mor telefonatën sepse alo. Përshëndetje. Përshëndetje, kush telefonon? Valentina Beqiraj. Oh, mendova që e ki... Miku, miku, pëse mike? Beqiraj e ki mbjerë, nuk e ki Berisha. A, ah, okej, okay. Valentina Beqiraj Goshe. Qenka. Alo? Okej. Okay. Amer Krasniqi. Amer për Krasnisht, faleminderit shumë. E marëm telefonatën tjetër. Evlen Krasniqi. Faleminderit shumë. Evlen Krasniqi. Beresht shkun. Brani fantastik, faleminderit. E zbutët i notin, Beresht. Kuj zgat ka shumë i noti Bereshtve. Alo, fol me mua. Alo, vetëm 5 minuta. Që shkanë qef regjia me më po të kësy. Po moni mo, bëllni mo. Alo, alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, kush telefonon? Shaipi, Shaip Goshi. Faleminderit shumë, Shaip. Ikime tjetrën, alo. Goshi. Elmeranda thot, unë jam Krasniqe në YouTube. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, kush telefonon? Alo, përshëndetje, kush telefonon? Anër Zhdrela. Po të regom në bjemrën. Cilë është më popularizon? O, jo, më falë, Berisha. Do të të mbjamrin, po, sepse Zhdrela një grua në atire më herët me mbjamrin Zhdrela, që tha, jam fes Berisha, po jam artu me tek Zhdrela. Po besoj në të që është i një. Po besoj që janë mobilizu e gjithë familja për me thirë. E mam telefonatën tjetër, alo. Me votu për Beresht. Po të pavon. Alo, kush telefonon? Midin e Krasniqi. Krasniqi. Faleminderit shumë, iki me tjetërën, alo. Unë e di që mbi emri, si cili do nga ne, na duket më i bukre. Kështu që mos reagoni kështu kaq keq në komente, po lexoj pak a shumë, kështu që bleu pas pak do i lexoj ato komente. A ka edhe për këtë, për këtë tim, po kemi komente okay. Sigurisht, sepse edhe mua mbi emri më duket më i mirë, po nuk është. Kështu që alo. Alo. Tregom emrin dhe mbi emrin. Armina Berisha. Faleminderit shumë. Përndryshe, pyetjen e kemi parashtruar aq bukur edhe aq mirë, që nuk është se pyesim se cili është më i bukur edhe më i mirë. Cili është më i popularizuar në Kosovë? Dhe ju e dini pak a shumë se kush mundet me qenë. Sigurisht nuk është as Saliu, as Dallavera, as Abdigjiku, as Hashane, as njëri këtu nga ne. Kështu që ju lutem, cili është më i popularizuar në Kosovë? Alo. Alo. Kush telefonon? Dona Krasniqi. Faleminderit shumë. Sa bukur dukesh okay. Sot Leona, më e mira je. A din çu shjeme? E kemi një koment. Faleminderit. Kemi shumë komente të mira megjithatë. Po Arnesa? Për gasht 20. Për Krasni 17, Berisha 17, Shola 6. Nuk e di, po që bravo, ditna goshe. Me ta Shola. Po që ditna me Sholën. Goshi, po më pëlqen që është mobilizu kështo. Po une deri në fund jam për Beresht. Nuk e di psa. Qka e kini? Po shëndrojnë storinja, Arnesa. Jo, aden, nuk e di a kam bili nuk pëmkuj. Une me Amra dhe mbi Amra jam shumë e okay, keqe. Me figura jam shumë e mirë. Une jam po, me gasht. Po këndryshe, Berisha, kur e kom po atë fjallin i noti Berishve, diqysh i kjo po mon. Adën, sigur që edhe qyshke Berisht, që ke sy, menja e gashve, syri i krasnishve, edhe Berisha e pat i noti. I noti Berishas. Po, i noti okay, Berishve. Ok, në përqëndroj me menja e gashve. Po, a? Ele? Unë me telefonata, unë me telefonata, po alo. Të shohem kush po eviton kollin, në fund. Alo? Alo? Kush telefonon? Recep Huti. Mbiemri më i popularizuar në Kosovë, zotri. Mbiemri, dihet bre, mbiemri më i popularizuar është Huti. Jo, mes. Ta këtët katër të lutem. E kemi ndër emrat kështu nëse. E dim që kemi shumë, ne kemi zgjedh katër. Të lutem zotri, nga katët katër. Fisi i parë është Huti. Mirë, faleminderit, nuk kemi vot. Faleminderit, kemi telefonatën tjetër. Të paktën mos na bllokoj linjën. Huti. Nuk është Huti. E kemi Krasniqi, Berisha. Shalja, i kemi katër. Është edhe Hoti, janë gjithë. Po.
Po, me gjithatë, kemi 4 opcione. Edhe unë po kërkoj vetëm nga këto të 4 të zgjedh njërën. Edhe Jeli ka mujt me qitë mbi emrin Salio, po jo. Mujt, po se kumbo. Qëre, nuk e kumbo. Se kumbo. Lërson e pak, lërson e pak. Kumbo, po se kumbo. Alo. Kush telefonon? Kush telefonon? Nuk po të ndëgjoj, zotri. Përshëndetje. Kush telefonon? Gjëvati. Mbi emrin? Demaj? Demaj? Cili është mbijemri më i popularizuar në Kosovë, zotri? Deshat bejat përmërsimin, zotria, që foli me heret. S'jam e vogël, jam sa deti, po të kisha gashin me veti. Gashin. Falemderit shumë. Falemderit. Me këto poezi kështu kur po, ma mira, ma kratev. Po, ma kratev. Edhe unë e kërkova kështu storje, diçka, historia, diçka, që ka ndodhë. Ose që ka flitet për gasht, për berësht, krasnet, shala. Po, bile shalën e kini haru krejt, nuk e di ku jene. Shala... Kure, ku përreni jo? Shalë pejgorës. Ka përreni ma shumë jo. Alo? Alo, fol me mua. Rër me mua. Alo, alo, fol me mua. Alo, vetëm 5 minuta. Alo. Konga i. Alo. Kush telefonon? Valbona Berisha. Falemderit shumë zonja Valbona. Që shpejt mirë. Vetëm emrin dhe mbiemrin po më duhet. Shpejt. Alo. Alo. Singa. Alo. Kush telefonon? E Kastria Çola. Bravo, bre. O, falmi, e pas, a, kjo, po mdojnë ka me dolë ma i zotin nga Çola. Kastrioti, po. E ka zonë. Braziri. Prëmtus. Alo. Prëmtus. Alo. Përshëndetje. Kur të revonon? Ylber Potera. Mbiemrin? Potera. Potera. Shumë një mbiemri rrallë. Potera. Mirë, tregom cilë është mbiemri më i popularizuar në Kosovë. Potera. Normal, gashi. Faleminderit shumë. Potera, okay, potera. 64 telefonata të pranuara deri tash kemi. Kështu që po marr edhe 15 telefonata. O sa dush o Jelmer, sa dush mer. Tu na bllokuaj jo, Vajberi është. Ne ditë që tu ne ti. Unë tu një, jo, tu po tu, jo. Numra kom boll. Ka zonë dal bile që kena numra mjaftueshëm. Shumë, alo. Alo. Kush telefonon? Arnes Berisha. Faleminderit shumë. I kemi telefonatën tjetër. Bereshtjen matë mirë. Delisa, e kemi telefonatën tjetër, për jo bashkan gjitha një komenti tjetër që ndrim Berisha. Thotë unë e kam Berisha dhe jam shumë krenar për mbi emrin që e kam, edhe Sen ka thotë Bereshtjen a matë mirë. Beresht. Ok, telefonatën tjetër. Alo? Alo? Kush telefonon? Gjeta, Berisha. Berisha, faleminderit. Kush po flet me mua? Folim me mua. Alo, fol me mua. E mundi që kemi më pas se tre kimika sot i ku marr. Së të shaka me mu harxhu. Alo. Valdete dorë. Alo. Alo. Kush telefonon? Alo. Kush telefonon? Xhafer Berisha. Faleminderit shumë. Unë po mendoj që as Valdeta Daka nuk ka qenë do njëmë pregatitur sargnesa sot. Agnes më rrëto, më rrëto të A ma t'lu, o falem dirës shumë, a falem dirës. Edhe një thot e kam qëto. Kështu që bëni gati për njëshin telefonata nga kristartë. Alo? Alo, përshëndetje. Kush telefonon? Habibe Goshe. Falem dirës shumë. Alo? Alo? Kush telefonon? Berat Shala, për Gjermanie. Falem dirës shumë. Ma në fund, sholat, u zgjun. Që tri herje të fundit. Alo? U zgjun, maj. Alo? Alo? Kush telefonon? Kujtimi. Mbiemrin? Sahiti. Cilë është mbiemri më i popularizuar në Kosovë? O, krasnisht, bre krasnisht, me krasnisht ko. Faleminderit shumë. Okej, okay, 19 vota për Krasnesht, 23 për Gasht, Berisha. Alo? 21 dhe 8 Shala. Alo? Emri dhe mbi emrin? Emri dhe mbi emrin. Ano? Kush telefonon? Kush telefonon? Enveri. Mbi emrin? Mbi emrin? Krenzi.
Cilë është mbiemri më i popularizuar në Kosovë? Më i popularizuar është mbiemri Krasniqi. Ta mënuar se të mbiemrin e vetë me rritë, po Krasniqi është më smirti në Kosovë. Okay. Faleminderit shumë. A dha një mendim paka shumë si ne, ha? Tu e di që se cilë ka mbiemrin e vetë më të mirën. Alo? Alo? Alo, pon me mua. Alo, vetëm 5 minuta. Alo, fol me mua. Alo. Alo. E ndëgjojmë gazin. Gazin, okay, gazin, gazin. 72 telefonata i keme. Sa? 72. 72, do ikim deri në 80. Okay, kur ikim 80, atëherë edhe në 100. Fjalë shoj edhe në 120. Okay. Derisa të bëhet gati regjia, më hap telefonatën tjetër sepse kemi shumë telefonata në të njëjtën kohë. Faleminderit për telefonatat që po i bëni sigurisht. Po ikni në YouTube dhe votoni. Është polli i hapur. Dhe për këtë ju që jeni në radio, ma dërgoni ndonjë fotografi që jeni duke na dëgjuar. Po dapshë sa bukur po dukemi edhe. Po në radio nuk na shohin. Thash mos po duhemi na çunaj foto më prej televizionit. Në 99.4. Na dërgoni fotografi se kush është në veturë duke na ndëgjuar. Për ndryshe mundre me bo follow edhe 10x10 në Instagram, kanal 10 në YouTube, në Facebook dhe gjitha ndenë të gjitha rrjetet tona sociale. Po e marrë telefonatën tjetër, alo. Shëqërë që në marrë. Shëqërë bëvë qëtri. Po të regom, cilë është mbiemri më i popularizuar në Kosovë. Po Krasniqi, more Krasniqi. Po faleminderit shumë, ikim jetë në telefonatë, sepse po i pres deri në edhe 10 telefonata tjera, është shumë, na, e ka fillu me 10, 15, po nuk po ndalja, malo. Përshëndetje, apo mdini? Po, po dhe pak. Mbiemri, si pas me më i popularizuari, është mbiemri Shola. Faleminderit shumë. Sa serios, s'ke me ndova që po do diçka tjetër për pes. Po, valojnë, kjo është të natë. Do informacion, kështu me shifra. Shola është ka Krasniqi ka. Alo. Njëjtë. Erisi Krasniqi. O, zamë. O, zamë, no, Eris. I kemi telefonat e ti. O, të më të zemë. Alo. Faleminderit. Po më do këtë Krasniqi të kam bo pak me hilja. Kryeme të Krasniqi edhe një koment të fundit po e lexoj Leila Mehmeti thot Krasniqi. Po ashtu. Po veç Gashi është u fitu për një vot. Për një vot është u fitu Gashi. Gashi. A mundemi pamjen e bukur, pamjen, jo Elen, Vajberen. Jo Elen, Bleon. Alo, vetëm 5 minuta. Alo, fol me mua. Alo, vetëm 5 minuta. Të shku virale dhe konga e Gazmendit edhe këtë tjetër. Krejt. A kemi telefonatën vazhdim? Alo. Kila është Kosovë, në shumë mirë. Urna? Selveti nga Lipjone, ju përshëndes. Edhe ne ty, Selveti, tregom, kush është mbiemri më i popularizuar në Kosovë? O, Goshi Gurit. Goshi Gurit. Bravo, ja dhe vulën. Ja dhe vulën zonë. E mojmë telefonatën tjetër, alo. Alo. Kush telefonon? Krasniqi. Krasniqi, faleminderit shumë. Shpejt, alo. O, moje, mos e shumë. Moje, mos e shumë. Moje. Alo. Alo. Kush telefonon? Alea Berisha. Faleminderit shumë. Këta zonat e ri po e dim që janë sigurisht fëmijë, më duket kështu nga zonë. Unë po besoj që familjarët i shtyn, domethënë dojnë me votu dhe i thonë djalit të tërë. Jo, jo, po pak më omël vjen zonit. Gjanive. Moje, mos e shumë. Moje. Po. La gjë që thafim atë çanena, nëse kemi gazmendin, gazmendin me videon e djeshit. E kemi një video që e kemi bërë. A kemi telefonata, e marrim? Alo? Përshëndetje. O, përshëndetje, kush telefonon? Zarifja. Mbiemrin? Mbiemrin Berisha, maj forti. Maj forti, po faleminderit. Pas pak i me kuptu, a është maj forti ajo, veç edhe pak qëndra. Alo? 23 Krasniqi edhe Berisha. Wow. Nga 23 kanë dytë. Alo? Alo?
Gani, Gani ja prej Lipjanit. Gani, cilë është mbiem? Krasniqi. Faleminderit shumë. Gani. Ço bo bre Gani? 10 telefonata u bënë. A dini ne më për këtë ata që do, që po na ndjekin këtu? I kemi 10 telefonata për ndryshe. Kanal drejtësh po. Po është bën emisionin e mëngjesit. Po. Ka qenë ish gazetari, a Agzona, Shola. Jola, Jola ka qenë. Komuna ja ka lënë fajin për si. Dëgjone. Si ka pasif. Qa po këshirë vë gani sa vë? Alo, qa po për blion, qa po këshirë? Qa po këshirë vë gani? Alo? Alo? Okej. Krasnici. Faleminderit shumë. U, është të thënë? Alo? Bokser, Haxhi Krasnici? Po. është? Aha, edhe Haxhi Krasnici është. Më kujtë, u që tha. A të kujtë. Alo? Alo, kon me mua. Alo, kon me mua. Nëse nuk isha ondrat me qëtë kongë. Për ndryshë unë kërkoj, t'jeni pak shto më serios. Kur e merë iniciativë me më telefonu, shikonëm. Unë jem duke prit. Për ndryshë, Bleon, a i kim pak me komente, kemi shumë komente. Po, pa tjetër, i lajzojnë a disa komente. Dersa të bëllë shgati ti Bleon me komente, po e marë një telefonat shpejt. Alo. Shpejt ju lutem, nuk kemi shumë kongë. Alo. Cili është mbiemri? Përshëndetje zonj. Cili është mbiemri më i popullarizuar në Kosovë? Xhevri e Goshi. Faleminderit shumë. Ç'po e thon këtu me shumë zemër. Vetëm pa. 82 telefonata u bën. Ej, 82 telefonata i kemi pranuar edhe 82 telefonata deri në 85. Deri në 85 telefonata po. Edhe po ikim sepse kemi shumë komente me lexu. Do i lexojmë të gjitha. Alo. Eko, moment. Emri me, mbi emri me i popularizuar është Goshe. Faleminderit shumë. S'ma le qatë bebën me folë bërë. E më këtë të thotë, mami e ka, mbi emri Goshe, mami e ka Goshe. Alo. Edhe dy telefonata, alo. Alo. Tu ja bëtu u votën njëm. Alo. Alo. Alo, kush telefonon? Alo, kush telefonon? Kush telefonon? Emri Krasniqi, emri më mirë në botë Krasniqi është. Faleminderit shumë, emrin e pasket mirë. I kemi gjetur. A dhe jeni zadja, s'ka shumë emra Elham. Okej, edhe një telefonat të fundit, nëse po dënë 85, i kemi 84, dritash. Nëse është në 84, po i marim të fundit 85 edhe i kemi. Sepse kemi shumë komente, do i lexojmë të gjitha. Patjetër. Alo. Alo, kush telefonon? Telefonon nga komuna Soarekës, po shihet më Krasniqi o lulja fisit. Faleminderit shumë. Faleminderit për këtë telefonatat. Okay. Edhe pak do të jetë polli i hapur në YouTube. Votoni Bleona do ta lexoj komentet, Argnesa do na tregoj për rezultatin final, se çfarë qëndrojna me mbiemra, se cili është më i mirë, më i komentë. Popularizum Kosovë. E kam një koment, Petret Krasniqi thotë, po votojnë ka dy herë gazhtë ju në rregull. Po i një nxo. Është kjo video? Ja ka votu votë. U kon, s'u kon, lëshona këtë video. Ajde, gramoz, lëshona videon. Për ndryshe, nga 85 telefonata. Parogullësi kohë në Britull. Në Britull kohë parogullësi. Kanë votu në amën Shefshet. Shefshet bytyshen, që është thotë. Jo, jo, i kem me lezu komente, kemi shumë komente. Me gjithatë e lidha me këtë komente që pëthot po votojnë ka dy herë gashtë dhe jo në regull më gujtu kjo që thotë parogullësi kohë në Britull. Okej, atëre kemi Ferhat Kaboshi, në thotë në bëjemri ma i mirë është Kaboshi i Gurit. Shefqet Sulejmanis ka me krasnit që përshëndes, po qka po mështën me kish, Eli është kjo që thëti ma heret kjo luft, atë do me zonë mes në bëjemri o këto në komendit. Do me thonë komendit nuk keni duke i po, po Vlona ka më në ledzu. Po, jemi duke i ledzu për momentin, dhe Petret Krasniqi thotë Krasniqi, Erblin thotë Gashi i Gurit janë më të fortit, Arber thot Laureta Lulja Fisit Krasniqi edhe Laureta, a di çapo thot? Qysh kanë thonë atë fjallin, ma mirë hitë se Krasniqi. Sko si berisht thot Radoari, mandej e kemi Shefqitin thot me Krasniqi nuk ka dhe ju përshëndes, e kemi... Dhe ne juve. Oh, Sami Hasani, po thot mos e nalni pa i bo një që në telefonate. Së përna për të në kuha. Zian Krasniqi thot Krasniqi more, e kemi këse komentet e tjera me radhë. Mbi emri më i mirë është Bytyçi, se cili për mbi emrin e vet po voton. Berisha, e kemi Krasniqi, edhe
një tjetër është Berisht jena më të mirët. Berisht më të mirët. Po. Përndryshe, sipas telefonatave, më të mirët kanë dalë krasnisht valla. Nuk e di ku më atë ju Berisht, po u nalët në të 23-ën telefonat për Berisht. Qyshi. Çka u bu me juve nuk e di. A ju zbutinoti, a çka ju buni krasnisht nuk e di. Përndryshe Eri, po Goshi ka 26 vota, krasnisht ka 27, Berisha 23 dhe 9. Me 9 vota na ka mbet Shala mbi emri. Megjithatë do e shohim në fund krejtë rezultatin final, qëndroni ende me ne. Këto ishin vetëm rezultatet nga telefonata. Telefonatat, po, patjetër. Sigurisht, përndryshe meqenëse është e premte dhe ne jemi adhurues të premtës së gjithë, po besoj. Ai kim pak ta shohim mezën. Po, lexo, po. Prej momit. Pa. Robin edhe Agi Krasnici janë njëjtë. Po. Po ne të mendu që e përmendit e Robin edhe Agi. Po, është edhe një Agi Krasnici. Po, edhe një po. Me thonë që nga njëjtë. Me qenë se, po. Të na përmisu në ala tona. Po, është normal, sigur. E kemi pak një farë presion edhe ne. Kemi shumë komenti, kemi shumë telefonata. Veç më kujtu se emri një ofshëm. Po, edhe unë isha e që bëra pyetje kështu në moment. Sigurisht që nuk kemi ndonjë skenar që më përgatit pak më herë. Mendomi do mbiem rreth emrat e aftësishëm. Megjithatë, a ikim tek menza sepse është e premte. Edhe ju e dini ç'është bëhet premteve në Prishtinë. Edhe Eli ka qef me dita është lumb. Sigurisht, edhe të haneve në mëngjes, nuk i çka del. Nga kjo video. Ku e kemi Benard? Ku e kemi? Ku e kemi? Ku e kemi? Ku jemi? Ai ikim në veternik. Ikim shesh. Hajde në shesh, në shesh. Çatë kom po. Osa po shishi paska pak njerëz. Ama shish nuk është ndoshta edhe pak ftoht në këtë kohë, më ndonë sepse nuk u di shokua. Ose jo njerëz ditë ende në përpuna. Edhe në puna janë. Sepse zakonisht në orat 8 për shembull. Megjithatë duket bukur Prishtina, është vjeshtë. Pemtë kanë marrë atë ngjyrën e bukur që mua pëlqen shumë edhe që është mendoj që ngjyra e kësaj vjeshtë është kjo ngjyrë, ngjyra vishnje. Po, vishnje e bukur. Çka është ngjyrë vishnje? Vishnje, po çfarë ngjyrë është bleuna? Po gjizindi, a? E kuçrënd, vaj, kuçrënd. Le të pak. Ah, një moment. Do flasim edhe një temë, na dul kjo. Ah, po ngjyra, ti shihesh në ngjyra. E kemi atë fotografin që na ka bërë ti për o zot. Fix, ajo me atë fustanin me të kafta me të bardha, ti la. Dhe ke bardh, ku ka të ngjyra, do të thon vetëm nuancat pak, po ndryshojnë, po kam çaf me nguzelin. E derisa ta kemi, pullin final. Vetër, unë po, në fakt nuk e pa shkolonën heq, në shesh nuk ka kolonë. Ta shelis për dena me shku në shpja me ne. Ta shku në amene, këto a që me bu. Apo e njës një dron, ju lutëm. A kemi do një fotografi e regjia? O, e le, shlirë shka. O, vetër, nuk kam pun. Ju lutëm, a kemi do një fotografi e regjia? A kemi do një fotografi të dërguar nga dëgjuesit tan, apo shikuesit tan? Po, ju n'ka në zërë më më thirë gashtë dhe krasnës, nuk kanë mujtë, ata tash... Halo, të thirë këtë kanë. Ende, ende, duke telefonua. Okej, jo, nuk do marrim, nuk do marrim. Ani, ani, vështë ta është diqyrë se na të dhimsh me jena, bre. Unë... Po pse, po, ju e dini që jam kështu e ndeshme pak. Po pse po më provokoni? Hajde morë në telefonatë. Hajde se përmorë. Hajde se përmorë. Okej. Dhimsh me jena, s'kena qka. Hajde. Alo? Alo, alo, Nasiri. Do me thonë, te paske shumë fat. Po? Po mbi emrin që shëkje i tregom. Po? Urnove herë se... Mbi emrin, kush telefonon, tregom, zotri? Nasir Berisha nga Gjermania. Faleminderit shumë, Nasir. Për ndryshë, zotri, nuk e di sa jetu këna për cjell. Berisha e ka vendin e tretë nga bjemrat më të popularizuar në Kosovë. Po, që? Po, i shohim edhe rezultatet këtu tash, i kemi cilë është bjemri më të popularizuar në Kosovë, është Gashi me 30%, Berisha 29%, Krasniqi 31%, Shala 10%. Për ndryshe, Gashi, Berisha, Shala, më falni, por Krasniqi në këtë moment, që shë kam padhë nga fillimi i pollet, që janë duke pri, dhe kemi 31%, si duket, ama rezultati final është ky. Po, vetë shumë i ngushtal. Do të thonë 31, 30, 29. Shalën nuk po e përmendesh se desha për shalën, po për këta tre. Po. Po, përndryshe, po dalloj kam vetëm nga një telefonat. Çu shek kemi telefonata dallimin. 27, krasnisht, Gashi 26, Berisha 23, Shala 9.
vëmë përkthyer në përqindje. Urime, urime vetë krasnëshve. Urime dhe përshëndetje. Më jua të falni për këto telefonatat. Vajza? Çam, a e dita ç'gosh? Ja ç'lutet.